hip-hopi të përgjithsi, mirë pi musafir që shto, po marrë parasysh a e në aktiv lojën e hip-hopit apo jo, që shtash sezonën e dytë e kena nisë me një repere, me reperen e vetë në domethënë shqiptore, blerë ta zeqirin që ka repovat viteve 90-ta, nuk ka emision që është ta shto mi promovu domethënë spotet e vjetra ose projektet e vjetra, o veç për me folë për hip-hop, miru të shku sezonën e dytë, shatë të KTV. Edhe jenin KTV domethënë shfar date? Dileve në ratë 8. Dileve në ratë 8. Ishit në Beer Fest, a performu që ka lutë, që ka ndodhi? Në Beer Fest dukon paka shumë në me lartë, ne kena bo një farë trik, ishtë ta shumë mërvesh edhe kjoj, se i kena artista të ri, ta shumë duhera mi provu para 2-3.000 vetave, nuk dashtë të më mi vnu shumë presion, dhe me thonë mi qitë në për plakota këtë, pasu që artist të ri, në minë të fundit kena kalzu uk, a përshë e binën, po e jo, tjo, del kalzu vetë, kujo për një me, thabë, për një me, do ishim na me po për kujën artista tonë, me po qka o mirë, qka o keqë, me ditë, do me thonë mi për në shtu gabime, nëse ka në e gabim, edhe mi bo ma mirë performantë në tarnë. Një të në uka thë është pjesë i ri, do me thonë, për ekipet, kush është uka? Kush je u këte? Qka këna, qka promovan? Edhe, që në zhëndër për qenë, që di? Ka në ki kështë main hip-hop star? Spori për ndiri për këtesën e mirë mëndjesi. Unë jam Uke Morlovi nga qyteti Ferizaj, edhe jam artist i ri blokut parë. Unë këndoj zhëndrin e R&B's edhe sa po e kam lansu edhe spotin tem të parë në karierë, po fullën pak detajet spotit. Konga quhet K-pop këshyrën edhe kongën e ka bu Drenka Leci. Drenka Leci është producenti i blokut parë, do më thonë. E ka bu tekstin edhe instrumentalin edhe muna me thonë që është një ndër producent që i kupton artistat edhe unë ndina mirë me ta. Edhe a i bën krejt punt që a duhet. Ashtë kjo, dhe më thonë, vish ka nga e por, që one time single, apo është nëj projekt maj gjatë mrapa, dhe më thonë, mini nga album, apo LP, është edhe pjesë albumi, dhe më thonë, se i na të punu, i kena plan me bullë një album, po kështu nëj datë ose ditë shka caktume nuk ka se i na të punu, kena bu shumë kongë, dhe më thonë që një vjetë jemi të punu, s'kemi bu zhurëm shumë, po ta shka orku edhe, krejt po të këshyrë në konë projekt i parë që kina vendos me bu me videoklip. Jëta në di që, do me thonë, ideja e blokët të parë, e nesë në blok, e emisionit televiziv, është vetëm një pjesë e një operacioni matë-mata që i në kështo. Spjegana që ku e një dhe që ka së në një? Me herën e parë, kërë këna orë me drejnë, këtu të kalëzishmë që këna njësë kompani, shatë të ma bëjë, saj për në natë, në tashë për në i ditën. Me to kërë kemi njësë, do me thonë, nuk i kemi me drejnë, këna pas bubë, se një aja, dy mujtë që apo bojmë, se veç me bo një studio, na i këna pas për një vetë studio, në gjatë jetës tonë, së në odokë interesant, mi lirë kompjuter me mikrofon, edhe ajtë këna bo studio. Do thonë, për fillimit e këna hi një farë rrugë, ma ndryshe, njerë i na koncentru në emision, në bo pak zhurëm, pa bo kong heshë, në dërku kjo i ka 20 kong, Mr. PM, që i pëdallë dhe deti delë svoti, a i ka 15 kong, Orta ka bo, që i ka bo kong, që ta që i delë svoti, do thonë, kemë punu shumë, pa bozhurëm, ta që na gati me eksplodu, përveç emisionit jenë aty përgatit dhe dosene tjera projekte shumë, mandoja se kong emisione, po 2017-ën për një diçka shumë të modhe për blokët parë. Dhe blokët parë, dhe emnin blokët parë lidhët me venin uke lindë po? Kosovës, ndërtesat e para civilizimi Kosovës, që aty u konë lojgja e parë, do me thonë që aty u konë mosfurin veç për arkitektur, artistat shumë të mbaj kanë dojë për blokët parë, këna galëzë dhe dhejën e parë, dash me aktrim, barëm një emision që ta është klanë e poshë, e kështë në dediku lojës tonë këtë emisionin, aty i shkonë edhe shumë thonë si Hollywood Hills. Në atë kodë, me thonë, këtë aktor të teatrit kështë një tu në qatë lojës, teatrit që më shkjetë, me thonë, mas lukë të dytë bëtërore. Po, ta është dhe vre të jetën ku të kështë shkonë, një lojës u konë atë, kështë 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 nuk po duhena me po kërqo ma keste so që kam po gjenota do me thonë para neve, tradita vazhdojnë ka me konë do me thonë muzika, orde, qka do që i parasjesim në të blokut, dhe që kemë mojë tradita. E nëse edhe për hip-hopin, bloku i parë është kështë baza, atëre... Krejt reperat e 90-ës ja ka njës karjerën te bloku i parë, a pe duhet me thonë Bronxi,
Në bërë se ka njësë i popi, në Amerikë. Sa po du me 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 që. Dhe dje e kena po e dhe kam posë mësime dëgju dhe me shqu, shqiku se roku me dëgju se Radio Urban FM. Kë Rodney P. e viziton 1520 Sedgwick Avenue, New York, Bronx. Po, që kjo vëmë, dhe që kjo është folia i popi, dhe më dhonimi në 73, në DJ Kool Herc, që një dhe si baba i kësoj kulture. Aja ka njësë, dhe më thonë këto nërë, 25 cent, dhe më thonë është flajeri, në për internet, kushtu hymë janë këtë nërë me shku është i baba dhe më thonë në për basement në për podrumi ka njës nëja këtë nërë është edhe filmi qëta që ka dollë Netflix Get Down muni me po të amon fije për pe qysh është i popi qka paracet dhe më thonë aty më DJ t'ja bënë mëse kopjo DJ në tjetër paramenoti këtu reperat jam jelën tekstet në tjetër ade që pekshirën bashkë që të materialin The Birthplace of Hip Hop Rodney P. e vizitant për Bronxin 1520 Sedgwick Avenue ku një 1973 në djallë që është azilan nga Nigeria e organizon një parti për ditëlindjen e motrës vetë dhe ajo herë si që shpjegoj edhe jetoni në histori si veni i par ku jenë bo bita ku ka pos breakdance, ku ka pos scratching edhe faktikisht ka lindur hip-hopi në Bronx në New York është 2 minuta e realizuar nga BBC e pas të e këthejmë për së të i vazhdojnë në bisedën Right now, I kind of feel like I'm on a pilgrimage. I mean, looking around, this place is, it's kind of nondescript. There's no big landmarks, there's no big memorials, but in 1973, an immigrant from Jamaica threw a party here for his sister that changed the whole world. That DJ's name was Kool Herc, and the place we're at right now is the Bronx, 1520 Sedgwick Avenue, the birthplace of hip-hop. It's a very special moment. We're actually in the block where we're, this is where it started, you know? This is the birthplace. In there is the rec room where Kool Herc held the party that is the birthplace of hip hop. Can you imagine that? Look at that. It was Kool Herc who identified the break and making it come around again. That's the part that people used to really get excited to. And so the DJ would just, keep looping that part. And that was the part that the B-boys would come out to, the break dancers. That's what they called, break dancers. They were dancing to the break. And then you've got the MC, whose job is to make sure the party bubbles. Hands in the air, say ho! So it's the genius of a man like Kool Herc that brought all these elements together. You know, I'm sure Kool Herc didn't wake up on August the 11th, 1973 and think, you know what, I'm going to change the world today. I'm going to create a new culture that eventually is going to help there be a first black president in America. I'm sure that wasn't in his head on the day, but that is exactly what he did. 1520 Sedgwick Avenue, legendary spot. Ja, kjo Rodney P. për BBC në shkone viziton venin, pra ku 73-ën realizohet party, ku dolin për arpor MC, ku ka për arpor scratching, ku ka për arpor breakdance, dhe është the birthplace of hip-hop në Bronx. Jeton, falem për Nan Block edhe për këtë kompanina, po angazhimin ton të ri të cilën shqistate dhe di sepse ki qenë edhe këto musafir tash e një vetë keni punu, edhe tash keni fillu mu lansu e viti 2017 është do me thonë premtimit jenë që këmë e konë bom po tregona përsa më shumë endet njojnë si të bo si Bloody Albanians që po ndohë me të bo gjatë kanë me njohë si të bo pa ju tash edhe në birë fest tash qërë si dalë në kanë me njësë me për ti tipi edhe që ashtu ndohë dhe it's ok ajo është pjesë e ajo që lisë do me thonë trupore organizme të em tipi e nuk harrohet kur po tash jem i kombo dhe vjetë e repin Dreni e kalon, repin, tash po këshyrim që ka kena mësu gjatë jetë të stonë po më parasysh, anë shkolla, anë rrugë, anë për studia që atë eksperiencë tash me parasysh, do me thonë, ekipën tonë për mjetë UK-ës, Mr. PM
edhe do artistave tjerë. Ti do me thonë, nështë që ke falë lajmë, pa e kështë ekskluziv shoku, se ke lënë rapin, së do me... Po që, pëse s'pon besoj, një është interesant, a petë do mbirë fetë, hajtë e dirë në pak, dirë në. Adin, edhe unë po dhe esna, kërë mishë një është, po më... Alo, adin e kom... Po, e kom lënë, barëm shpesh po ndodhë, po se dreni po punon me këta, pëngojnë a i bitë mirë, po thonë... Kanë e kena lënë, asë e kena lënë, bëdhe, e kena lënë, e kena lënë. Ama, ka ty fanë në studio, ka një edhe po votin për shef, kështu, adhe në freestyle, asane po kështu, me po kongë. Në shta në kokën, a i vendem që fërë, e po ma shta... Në 2012, pësë unë s'kom po kongë, ma. Po anë edhe në 2022-ën. 2022 me konë shnësh, e mirë. Shnësh, ke bërë, s'ma mërmenja, nuk ma mërmenja njërë, hesh, kështu, nuk po mungon me konë, do me thonë mungu, po, adhim po mungu, mund të muzika po mungon muzika në përgjësin Kosova, po këtan, hajken, ma bojnja, hajken ku këtë reperin në ri, hajde për, gojnë hajtu knunë, nuk po marrë vesh, apo këtan, nësa, o, ka do një djolli mirë, po kënë në R&B, kur, për, nga i po kënë populore. Adhe në qajë muzika. E, po, këto ka hupë, qajë via, edhe, në do zhondre, kur ka kvalitet, po. Ta vynë një drenë që nuk po kënojnë, mo, edhe me këshyrë me kontribu, pa kënu, po me regullu pa kënojnë në sa muzike, se për njerë nuk o mje. Po, edhe, e din këtë që si në mos tashkët ke sezona verore, e kemi po dhe me zonë një mishmash total i turbo folkit me hip-hop, me skamit kërkush, me gjithse, po vazhdojnë me ndodhë incidente dhe një farloj anë e kje që hip-hopit po vazhdojnë. Që që komendo në kitë të shtënat? Incidentet në hip-hop, unë e prej 2005-ës jom të umorë, për atha qukë me incidente në Kosovë, edhe këmë thonë në 2005-ën kur nuk kanë munojnë. Edhe me veç që akëm u shpeshtu, edhe kanë më bu ma shpeshta. Po vjen keq çështë që po thon, po ç'jo e vërteta. Do të thon, na ja ka nis incidentet, a u kapën në reperat po shtyrën me kon, ato janë të pa evitueshme. Tashish duhet më mojt fjalët, ata që i kanë fol, edhe më unit besnik fjalë, atë se për mua të evitueshme nuk janë. Po, më thon, it's okay. Po është shpesoj se kjo nuk është qëllimi i promovimit të DJ-ve reperave të rinj që me ukën edhe me këto. Problemet incidente po ndodhen mes njerëzve që nuk janë këngëtarë. Parlament. Parlament që po dhuvë ndodhen. Kështu që atë s'bën edhe mi bot që ka s'mdoja. U po pak më e modhe për mendim të amës sot që duhet. Unë jam kon shumë profi ashtu me mujt mi fshef këto incidentet kur s'm vënë ndoja. Se kom ditë mos më atë ama nonën tjetër të pa evitueshme. Mirë si kërkush ka psulën ndihmë më mdhoj apo kupton një ngris fatalitet po. Edhe mirë. Okej, e kena video spotin e UK-s që qollon su tash, do ta shohim në fund të emisionit, por UK ti edhe jetoni umë të të fryë edhe pas së nosë të ekonomisë dhe ekonomisë. Oni besoj jetoni, po vazhdo të kujtoj të zë. Ne çfarë do të bëj? Kështu që tash kemi na bëti shka live. Mosi. Shom, shom. Mosi është mëngjes, pe këndoj një kung Siskos, më merr me anë ata që kanë nguarën mbi din. And a little worse. Bright lights, the fancy restaurants, everything in this world that I make a phone. Got a bank account bigger than a law should allow. Still I'm lonely now, yeah. Pretty faces from the covers of the magazine. From their covers to my covers wanna lay with me. Fame and fortune still can find. Just a grown man running out of time. Po çka mundi me prit se tash me një epi vlogu po video i njëngjërimet e Mr. PM një artist që ka kor prej Bronx do të thonë këtu qëllim njëjtë ka me ndrulojnë shumë konga e mirë do në patjetër te dardoni që na bën ha mëngjes e dardoni edhe çka kritikë muzikës ta kështu tu Kosovës nuk ka kështu se sa të ma bëj dardoni s'na ka leju me bus atë por ndryshe Orta Kaboshi është kikon që produkt pi Dreni 9 to Music ka bu vite edhe e lanson spotin edhe alo pa e kry dytën kena fillu për të këmë dorë një tashtë më dhe një dyom duket një kung audio audio po këtë spilemron këmë shpesh
Edhe për këto mu informu në M-Block, cila është në shkurës të qëfar dote, qëfar ditë po shkurës? Dilëve në ratin të të vënë në M-Block, për në M-Block e dedikun këtë artista, vjo e shtonë, ta vëtëm. Këta, më konë këtë mundi mi potë në kanalin YouTube njerë për njerë, edhe në për televizion e a këna njësë me qusë, vëtëm, bloku parë, e në të INT. Po, edhe nëse është atje dikush i një reper apo një këngëtar i ri, po që tonë mund të kanë të shkojnë zonës, po të shkojnë shkolla diku na ndëgjojnë. Si me të kontaktu, po. Kiva është një reper që s'kena pas planisme ku numër repera ashtu nysh punojna me ukën e me pajtimin, po e kena marrë një reper është prej Kasallarëve, djali është Nazi i Prishtinës, kështu që ku për juve. Ku për juve, ka tri kombi bën në nëna ditë, saj djali. Po, e si me kontaktuar, në Facebook, që kemë një në po, vjetoni. Po, kushtë dëmë diçka për i blokut por, bloku@gmail.com. Pa më prasysh, ove shpytje, a dojnë me po kong, a dojnë muftu në emision, kërë në drejton të bloku@gmail.com. Ok, e tonë, famderit edhe për performancën të live, edhe për kohën që kene arse, për di që jeni shumë bizim. Videospotin, kena me në dëgjusë të bashkën, fund të emisionit, për këtë shikus të Rokom edhe dëgjusë të Radio Urban FM.